Në përfundim të shqyrtimit gjyqësor për dosjen Shulazi, Gjukata e Krimeve të Rënda pranoj kërkesën e prokurorisë dhe Mbrojtjes për balafacimin e biznesmenit Ylvi Beqe me ishtë shoferin e ti Besnik Musaj, por dhe me ishtë ruprojen personale Romeo Tarja. Kjo për të hedhur dritë mbi kërsonimet që mërë të biznesmeni nga Shulazi, por dhe për kontratën për ishtë hotel Volgën. Besnik Musaj ishtë shoferi biznesmenit Ylvi Beqe ambrojt pas kërsonimeve të bërë ndaj familjes të tijit. Paradisa disa seansa, shë dëshmitari 27 vjeqar foli për kontratën e dhurimi të bërë nga Ylvi Beqia për Emiliano Shulazin. A i tha se dy palët pasi debatuan në zyrën e noteres Aida spahiu në durës, Shulazi i vuri pistoletën në barkë Ylvi Beqia. Ishte dimër, nuk e mbaj mend kohën, por unisa bashk me Ylvi unë në durës ku pritejt firmose një kontrat për hotel Volgën. Pasi mbëritëm të noteri Aida spahiu, aty pash Gilmando Danin dhe Endrit Qyqian. Për ta kisha dëgjuar vetëm në televizorë, dhe ishte era e par që i shia fizikisht. Disa momente më vonë vjen edhe Emiliano Shulazi, edhe së bashku me Ilviu në danin fute në zyrën e noteres, e ndritë qyqja i cili ishte jasht uli qepenin e dyqanit. Atyri gjova disa të bërtitura, dhe pas 15 minutash dolem personat ku Shulazi mban të përqate Ilvi Beqajn. Ata shkua në një tunel me s'dy palateve, dhe aty pasht që Shulazi nëzori një pistolet dhe javuri në barkë Ilviut. Për ndryshe nga, Musaj i shtruproja i biznesmenit të regoj para gjukatës së krimeve të rënda se nuk ishte konstatuar kërsenime dhe veprime të dyshimta nga të pandeurit, gjatë kohës kur ata takoheshin me Beqian. Si pasë Romeo Tarjas, Beqia Gilman Dodanin dhe Edrit Qyqiani konsideron të miqë, madje në një rast si i kishte thënë se ishin me fat që i kishte bërë ata miqë. Balëfaqimet si pas mbrojtjes do të nëzirin në dritë nëse, biznesmeni ka qenë me të vërteti i kërsenuar prej të pandeurve. Po ashtu balafashimet dëshmitare do të kede me snotere Saida Spajiu me Ylvi Beqian për të zbardur detajet për kontratën e dhurimit për i shotel Volgën. Emiliano Shulazi dhe katër të arestuarit e tjerë akuzohen për gjobdhënje, kanosja dhe grup të strukturuar kriminal.